Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Në Kosovë po shënohet 21 vjetori Epopejës së Uçk-Së që simbolizon luftën heroike të komandantit legjendar Adem Jashari dhe familjes së tij në prekaz të Drenicës. Për të nderuar epopejën për herë me një status tjetër, ushtarët e Kosovës morën pjesë në ceremoninë e nderimit të kësaj dite, ndërsa liderët institucional thanë se sakrifica e familjes Jashari bëri kthesë në historinë e Kosovës. Në emër të familjes Rifat Jashari tha se ndihet i nderuar para ushtrisë së Kosovës. 5 mars i vitit 1998 me të vërtetë ndryshoi historinë e kombit shqiptar. Kosova nga prekazi nisi rrugën e pakthyeshme drejt lirisë. Për të diskutuar për betejën e 5, 6 dhe 7 marsit të vitit 1998 dhe luftën e Uçk-Së, sonte kemi të ftuar protagonistët e asaj ngjarjeje, zotin Hysen Berisha, tani këshilltar i ministrit të FSK-s. Zoti Berisha, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se erdhë, ministrit mbrojtjes. Më falë se tash është pas miratimit ligjeve vetë se kemi ministrinë e mbrojtjes, kemi po ashtu edhe zotin Nazmi Istogu, zoti Istogu, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Po ashtu është edhe bashkëpjesëmarrësi tjetër Feka, zoti Feka, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Si dhe kemi po ashtu edhe e prorin e Uçk-Së, tani kolonel në pension, që është pjesëmarrës i vazhdueshëm i debateve tona këtu në Radio Televizionin e Kosovës, zoti Hysen Gece. Zoti Gece, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjetë. Faleminderit për pjesëmarrjen. Para se të fillojmë me bisedën, do të ndjekim kronikën e sotme të aktiviteteve që shënojnë për vjetorin e epopejës së Uçk-Së, përgatitur nga kolegja Jehona Zhitia. Për herë të parë me një mision të ri për të nderuar figurën e heroit legjendar Adem Jashari dhe familjes së tij, të gjitha kuadratët e ushtrisë së Kosovës parakaluan në shënim të 21 vjetorit të epopejës së Uçk-Së. Personalitetet të shumta të jetës politike dhe publike ishin të pranishëm në këtë ceremoni, e cila u mbajt në kazermën Adem Jashari në Prishtinë. Aty presidenti Hashim Thaçi tha se sakrifica e familjes Jashari ka bërë ktesë të jashtëzakonshme në nivel kombëtar e ndërkombëtar, e që pas kësaj, sipas tij, bota filloi ta kuptonte drejt Kosovën. Thaçi po ashtu bëri thirrje për unitet, nga se siç theksoi, të bashkuar miqt do t'i përkrahin edhe më shumë. Ecja Kosovës përpara është e pandashme. Po konsolidohemi si në rrafshin kombëtar dhe në atë ndërkombëtar. Të bashkuar si popull dhe institucione kemi energji që të bëjmë hapa gjigant. Të bashkuar miq do të na përkrahin edhe më shumë. Kosova në të ardhmen e afërt do të bëhet pjesë edhe e NATO-s, edhe Bashkimit Evropian, organizatës e kombeve të bashkuara, dhe do t'i forcojmë edhe më tepër raporte speciale me shtetet e bashkuara të Amerikës. E kryeministri i vendit deklaroi se në marsin e vitit 1998 në mes të Evropës u shua një familje e tërë, por që u zgjua dhe nuk lejoi që të zhdukej një popull. Haradinaj përmendi edhe krijimin e ushtrisë së Kosovës, duke thënë se vota për ministrinë e mbrojtjes, FSK-n dhe shërbimin e këtë forcë e ka lartësuar emrin e atë dheut. Dhe duke i respektuar tjerët që jetojnë pranë tij, herojnë dhe dëshmorët e Kosovës, veçanërisht Jasharët dhe komandanti legjendar Adem Jashari, na kanë dhënë këtë leksion. Vetëm një popull që është i gatshëm ta mbrojë lirinë me çmimin e jetës e ka të ardhmen e sigurt. Brezat e shtimtarëve të Kosovës të mishruar në flamurin e ushtrisë sonë të paqes dhe flamurtari i parë, eprori i të gjithë eprorëve, generali ynë, generali i gjithë generalëve, komandanti ynë Adem Jashari. Rifat Jashari, gjatë fjalës së tij në këtë ceremoni, shprehu dëshirën që ushtria e Kosovës ta mbrojë territorin e saj ashtu siç e mbrojti Uçk-ja dikur. Ushtrisë Kosovës i dëshiroj shëndet, lumturi, që gjithmonë të jenë të gatshëm të mbrojnë territorit e vendit tonë që shëmbrojti ushtria qëllimtare e Kosovës. Lavdi dhe nder gjithë atyne që kanë ra ma herët dhe ma vonë, tu i falenderu edhe shtetet e bashkuara të Amerikës, shtetet mike që në kanë ndihmu, edhe besoj që prapë kanë më në ndihmu deri në fund që të zgjedhin problemet cilat i kemi përpara. Aktivitetet në shënim të manifestimit Epopeja Uçk-Së do të përmbyllen më 7 mars me natën e zjarreve.
Do që pra kronikën e përgatitur nga kolega Jahona Zhitia për të vazhduar tani bisede me të ftuarit tanë në studio. Zoti Berisha, a mund të na përshkroni pra ngjarjen e 5 marsit para 21 vjetësh, ku ishit, si ndodhi sulmi, a ishit përgatitur për t'ju kundërvënë forcave serbe etj. Di që keni qenë në të kohë në ngjarje dhe po ashtu jeni takuar dhe me komandantin Adem Jashari dhe me siguri tani në detaje do të na tregoni atë ngjarjen e para 21 vjetësh. S'parë du që me qenë se sot fillosh dita parë që shënohet epopeja e lavdishme e ushtrisë ligjore të Kosovës, që lidhet me sakrificën e familjes Jasharin Prekaz, të përshëndes gjithë familjarët e mbetur të ripërtrirë të asaj familje dhe gjithë atyre që u sakrifikuan dhe u flijuan në këto ditë para 21 vitesh. Atë që dua ta them dhe që do ta përkulfizoj të tërën lavdinë dhe madhështinë e kësaj vepre është se një popull që në themelet e lirisë tij ka një sakrificë, siç ishte ajo familjes Jashari dhe atyre që u flijuan të ditë, në synimet është i paluhatur dhe i palëkundshëm në synimet e tija kombëtare për liri dhe shtet. 5 marsi i Prekazit kishte fuqinë mobilizuese dhe motivuese, kishte fuqinë ndikuese në masat e gjëra popullore për t'ja uhequr një herë mirë dilemën se çështja e Kosovës tashmë nuk ishte më vetëm çështje për zgjidhje kancelarike, por ishte çështje që po kërkonte dhe ishte futur në rrugën e zgjidhjes edhe me fuqinë armës. 5 marsi pati një fuqi më të madhe se sa gjitha institucionet bashkë për mobilizimin e marsave dhe për bërjen e asaj sakrifice që u kërkua, luftës çlirimtare dhe për arritjen e synimeve që kishte kombyn gjatë gjithë historisë. Historia e sakrificës dhe luftës për liri, luftës antikomuniste, luftës anti-hegemonizmit komunist slav që sundonte shqiptarët për gati një shekull, nuk e ka një datë fikse të fillimit, por ende nuk e ka as një datë përmbyllëse, është një luftë që vazhdon. Kur them nuk e ka një datë fikse, duhet të kujtoj se pikrisht në kullën e Ahmet Delis, kryengritjen e përgjithshme, lideri pa kontestueshëm, figura me kompletuar e kombit deri më sot që trajtohet nga historianët, Hasan Prishtina e mbajti fjalimin me të cilin dëshmoj nga dëshmërinë e tij të shprehur edhe në kuvendin e taksimit, njëjtë siç bëri në kullën e Ahmet Delis dhe ju dëshmoj qytetarëve të Drenicës, por edhe krenëve të tjerë, tretëve të tjera që ishin mbledhur në atë kullë, se ishte i gatshëm të vejë në krye të lëvizjes kombëtare për çlirim dhe për shtet. Më vonë e kemi po në këto treva sakrificën biles. Kujtoj se nesër me 7 mars 1957 është me shumë pesh sakrifica e Metosh Krasniqit, me të njëjtin motiv, me të njëjtin organizim, me të njëjtin frymë që i motivoi qytetarët e Drenicës dhe të Kosovës për të rrështuar edhe për të sakrifikuar për vlerat e lirisë. Deri në ditët tona lëvizjet, angazhimet individuale, grupore, të nacionalistëve të mirëfillt nuk kanë rreshtur asnjëherë që të organizohen dhe të veprojnë kundër regjimit shtypës ndaj shqiptarëve, regjimit komunist jugosllav. Fillim vitet 90-ta janë vitet e intensifikimit të veprimeve tona për organizim dhe veprim. Edhe në aspektin institucional, duke kryer edhe akte juridike, siç kemi deklaratën e pavarësisë, referendumin plebiscitar për Kosovën shtet pavarur. Një herë mirë ju është treguar botës dhe ish Jugosllavisë se shqiptarët e kanë verdiktin e tyre, shqiptarët janë përcaktuar për rrugën e tyre. E që është pavarësia që gëzojmë sot. Pastaj vinë vitet e themelimit të mekanizmave edhe të mbrojtjes, që marrin mandatin dhe përgjegjësinë, që bazohen edhe në kushtetutshmëri dhe ligjshmëri, lidhen me kushtetutën e Kaçanikut, por edhe kemi edhe daljen dhe krimin e
komponentës së parë të armatosur që do të merrte rolin prioritar në luftën për shlirimin e Kosovës, që është ushtria shqiptare e Kosovës. Kjo ishte një informacion që na bashkoi dhe na motivoi të gjithëve. Kjo ishte një informacion që i sublimoi angazhimet e të gjithëve, kategorive shoqërore, sociale, moshave rinore, moshave më të vjetra, shumë më të hershëm, atyre që ishin institucione politike, atyre që ishin në ilegalitet, atyre që ishin në diasporën e hershme, që të gjithë të rreshtoheshim pas formacionit ushtarak që kishim kriju dhe që kishte për mision luftën për shtërimin e Kosovës dhe arritjen e synimet shqiptarëve që ishte shteti i Kosovës, një qëndrim plebiscitar që kishim deklaruar tashme. 5 marsi nuk na ka gjetur në kuptimin befasur, sepse ishte një periudhë më herët vrasja e mësuesit Halil Geci dhe ishte dalja publike e Uçk-Së, ishin vesh të mobilizuar djemnia e Kosovës, ata që do të mund ndodhen edhe sulmetime. Dhe ishte një pritje. 5 marsi ka atë peshën tjetër që unë e vlerësoj nga kondi nga prizmi sotëm kur e shoh, e kishte peshën e thirrjes dhe mobilizimit moral shpirtëror të gjithë shqiptarëve. Do thotë, në qoftë se Adem Jashari ose thënë më tradicionalisht Shaban Jashari sakrifikoi tërë familjen për Kosovën. Moralisht çdo shqiptar ishte i obliguar të sakrifikonte një pushk për shtëpi. Këtë fuqi e pat, këtë motiv në dha epopeja e prekazit dhe zaten nga këtu dhe filloi ajo goditja shkatërruese dhe përfundimtare. Këtu u shënua dhe fundi i regjimit të Jugosllavisë apo të Serbisë. Besoj se kjo vlerë duhet na përcjell edhe sot, edhe kjo vlerë duhet jetë pikë referuese në punën e tonë sot, në përkushtimin tonë sot, dhe në kujdesin që duhet të bëjmë në realizimin detyrave dhe përgjegjësive institucionale si qytetarë dhe si struktura shtetërore që kemi sot. Do të vazhdojmë pastaj edhe për çështje tjera, zoti Berisha, që lidhen me këtë epopejë dhe njëkohësisht luftën e Uçk-Së. Zoti Gecaj, ku ishit mendoj si prori i Uçk-Së në atë kohë kur ka ndodhur kjo betejë, në fakt epopeja e Uçk-Së, sulmi ndaj familjes Jashare që pasoi pastaj me beteja tjera të pjesëtarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës ndaj forcave okupuese serbe. Pas largimit nga armata jugoslave, ku kisha kalu një kohë gjatë si kadet dhe prori armatës jugoslave, u largova prej armatës dhe u ktheva në vendlinjen time në Llaushë dhe e gjithë veprimtaria ime është zhvillu aty. Kështu që edhe kjo ditë në gjetë aty bashkë me bashkëshortarët e mi. Në atë kohë situata ishte tensionume në gjithë Kosovën, mirë po prekazi, familja Jashara edhe Drenica ishin një veçori asaj kohë në aspektin e ngjarjeve që po rrjedhin si proces, si dukuri që po ngjaten në Kosovë. Kështu që edhe unë pashtë arsyeshme që t'ju bashkangjitëm aty në grupeve të para dhe t'jap kontributin tim në aspektin profesional atë sa mundem. Disa ditë para se të ndodhte sulmi në familjen Jasharaj, edhe pse ne dinim se diçka do të ndodhte, në fakt tentonim që të mbledhim informacione sa më shumë, të kishim një pasqyrë sa më të qartë se çka po ndodh përreth nesh, për faktin se numri i pjesëtarëve të Uçk-Së rritej dita ditës. Kështu që edhe informacionet që kishin shërbimet serbe të asaj kohe e dinin se do të kenë një kundërshtar i cili do të kundërvihet. Prandaj kjo me siguri edhe i detyroi ata që të bëjnë një organizim më të përpikt, më të saktë dhe më të mirë për një sulm i cili nuk do të lëtë vend për t'i befasuar. Në vazhdim e kësaj, në fakt edhe pse zotri Berisha e përmeni shumë mirë, na kemi prit që do të ketë ngjarje, mirë po unë personalisht ju them drejtën, nuk kam prit një sulm për masave tilla çfarë ka ndodhur në Prekaz, për shkak se si ushtarak gjitha mësimet që i kam nxjerrur, kam mësuar sigurisht, kam mësuar që forca duhet të jetë proporcionale, jo të përdoret një forcë
e cila jo vetëm që nuk ishte proporcionale, po duke sikur ata luftonin kundër një ushtrie të tonë. Aq ma tepër dhe aq ma e tmerrshme situata ishte edhe për arsye se këto trupa ishin që kishin bërë një përvojë në për luftrat në Kroaci dhe në Bosnë, aty kishte edhe ushtri të rregullt, kishte edhe milici të rregullt, por kishte edhe para ushtarak edhe formacione tjera gjysmë ushtarake që merrnin pjesë në ato luftime. 2 ditë para se me u sulmue lagja e Jasharaj, ne kishim informacion se në kazermën e Mitrovicës edhe në Prishtinë po grumbulloheshin forcat, përveç atyne forcave që veç ishin fabrikën e municionit në Skënderaj. Dhe tash me të marrën këtë informacion, me njëherë ndërmorëm masa që t'i vendosim njerëzit tanë besueshëm në për disa pika kyçe prej ku mund të përcillnin lëvizjet e atyne trupa, dhe në momentin e parë që u informum për lëvizjen e tyne, e patëm të qartë që këtu do të merret një sulm i shpejt edhe i furishëm. Mirë, po siç thash edhe në fillim, nuk kam besu se ata do të bëjnë një krim tillë në gra dhe fëmijë, që kanë qenë të pambrojtur në fakt. Dhe ditën kritike, sa po mora vesh që forcat prej Mitrovice ishin nis për Skënderaj, u takova me komandantin që udhëheqte në atë kohë atë zonë, zotin Jetullah Gecaj. Ende nuk ishim formësu si formacion ushtarak, mirë po vepronim grupe. Dhe njoftova për ngjarjen. Jetullah e dinte ku është Ademi, sepse Ademi nuk ishte në shtëpi atë natë. Edhe më dha një numër telefoni për çdo gjë, edhe për çdo rast me informua dhe familjen se çka po ndodh. Kurse vetë shkoj me informua Ademin. Ju them drejtën, unë prapë kam pritë se sulmi do të ndodhë në Llaush për shkak se një numër i madh i ushtarëve ishte në Llaush edhe në Qarev. Dhe bindja ime ishte se do të konfrontohen ushtri me ushtri. Kështu që edhe sugjerimi im ishte që të përgatitemi sa më mirë dhe ndërmarrëm masa një natë më parë që të organizohem me roje dhe me ushtarë që t'jenë në për vendet caktume që në rast sulmi të luftojmë edhe të vetëmbrohemi. Mirë, po në mëngjes herët kur filloi sulmi tek Jashart, ne të gjithë u mobilizuam, dolëm në vijat e frontit ku ishim paraprakisht të marrëm vesh se do të dalim, por forcat serbe kishin ndërmarrë një hap që neve në fakt bukur shumë na befasoi, sepse një numër i madh i forcave ishin nis prej Klinës Begut, që i themi në Knej Kahana e Dugaxhinit, na kishin dalë pas shpinës, kishin ardhur deri afër Çarevës aty me qëllim që këtë pjesën e ushtrisë që ishte në numër më i madh i pjesëtarëve të UÇK-së ta bllokojnë paraprakisht, në mënyrë që pastaj të mundin me veprua edhe në lagjen e Jasharave më me efikasitet. Po sa dolëm vinë part frontit, në fakt fillum luftimet me njëherë, sepse hasëm në grupin që na kishte nxënë pritën, grupin e forcave serbe. Pas sulmit ndaj familjes Jashari? Para se me fillu sulmin familjen Jashareve. Edhe në atë rast u vra një ushtar i joni, edhe mas vrasjes të këtij ushtarit, gradualisht forcat serbe u koncentruan në pjesën prej Polacit në drejtim të Prekazit, po ashtu prej fabrikës të municionit në tjetrën pjesë, edhe të e bën një gjysmë hark apo një formë patkojt për të filluar sulmin familjen Jasharaj. Do të vazhdojmë pastaj prapë bisedën me ju, zoti Gecaj. Zoti Stoku, cili ka qenë roli juaj në atë kohën para dhe gjatë betejës në Prekaz? Po, unë isha lije prej ditës 3 morsit, kur na kanë largu forcat serbe nga kuvendi komunal i Skënderajit. Pasi na kanë largu edhe kena tentu me i me dhunë në kuvend, thuimin e dyre, policia na kanë morë, në disa herë na kanë qunë stacion policor. Kur kemi posë nuk po mujna me bo kur gjë, kena formuar organet paralele jashtë kuvendit, që kena vepru për shajmë mas pori, kena me shokun i Dres Rejtin, që ka qenë kryetari i LDK-s, kena intervenu të policia jonë atëherë. Ata si mbas thonjët të tyne, ta theshin se 5 sindikate kemë e dërzu armët.
na i na shku i këna thonë të shkollët ato të stacioni policior që mos i dërzoni armë. Se nëse në Kosovë, për shembull, se unë kam qenë armata oficer rezerv, paka shumë të saniti, jena shku i këna thotë, i këna bua apel që mos i të dërzoni armë. Hequ sindikatën me dërzoni armë, se nëse në Kosovë janë 7.000 policë, kanë një automat me dalë në laush, po atë ka qenë organizuna veç lausha, moj me thonë krejtë Kosovë, se krejtë Kosovë tjetë kanë thonë, në është të drenica të qofë, na pëpshtojmë. Kje ka qenë, nuk mundet më ma demantu kërkosh, se në kam qenë pikën kryesore që ato. Para se me dek Ademi, kam qenë në kur me Ademin, kena bisedu për këtë gjona shumë të moja. Edhe kena bisedu për laushën, për organizimin e luftës. Një fjallë, së më kujtu e për ato në kullën Ademi Asharit, ka qenë Migja Shaban, edhe i kena bu disa pyetje, disa shuk, ka qenë edhe peka, një për tyne, nuk e di, janë kush e ka, po pyetën veç e di, ju ka drejtue Ademit me një fjallë. A banë me nga të regu që Adem, tha, kur mundet me fillu lufta e organizume, njështë të organizume. Tha, po, si mbas me, tha, unë e të regaj. Ishte kua, si kur sëtë me na me shku, tha, në pranë verë nashëm, dikur, tha, pse në pranë verë, pse, tha, në ko levizet popullatës, tha, për mos me njërtë, mos me ku eftot, tha, nëse flenë jashtë, kalujnë ma mirë. Tha, tash më të matë, tha, i jemi të organizumë, për me fillu, s'kem ka jamojna, se na këna ne, disa herë, këna ne të dhënë në Bekofe, se na e këna pas opcion se pa luft, Kosova nuk mundet më shleru. Bile i këna përdojë disa parola ndryshëm, ato s'janë për me të këto, edhe ashtë ndodhi, ka pas partisë për përmen e emnin, partit më të moja, të cilët kanë thonë se na nuk dojna me hi luft, na nuk përdojna me luft, cilët kanë qurë dhe misarë të Adem Jashar, si në bazë burime shumë sekrete, se na jena ako një grupë i 5 vete që këna punu civil në për komunë Skënderajt, këna vepru, edhe këna punu në Mitrovica në Bështre. I këna për cilë situatën politike, edhe sigurisë, edhe kush për bashkëpunë me organe, serben, kush për hinë kuvend, kush policike, të këna veshgu, këna shënu hena të këne. Edhe disa herë këna informua Adem Jasharin, edhe këna informuat për forca. Edhe pas së spëtu me zgjatë shumë, unë e kumë pas banese në ofer fabrikën municione kam ato, edhe është 6 kaqë, edhe kumë hypë në pluq atje, kumë beshku prej snoti krejtë situatën. Dikun, para se me fillu sulmi me 4 mars, në mbromje, forcat e më qështa dhe shoki, kolega, forcat sërbe në fabrikën municione kanë depretu, si me thonë, para 2 muaj dite, po s'kanë qenë me mos të mohë ndështa, edhe u koni pyrë gatu i malë, në altë, mi shpit mi gjithë shaban, për në bërë fabrikës municionit, i cili kanë veshgu prej atushe, kanë bu fotografime, familjen Ademit, Ademin me arme, kete, kanë morë informuta, a jem shumë, a jem pak, edhe qëfar arme kem, qëfar potencialit armes. Me 4 mars në mbromje, kanë nërë që është ta dhe kolega, forca të mëgoja për onës Mitrovicës, edhe janë vendosë fabrike në mundësën. Qatë dëshgjimit si kena buna ato, kena orën për fundim se do të ndodhë lufta jo mrena të nesit, ose mrena 2 dite do të fillan lufta. Edhe ka qenë edhe Ademi informun, ka qenë edhe prej Mitrovice, kur kanë fillu forcat marrë prej Mitrovice, është informu prej Mitrovice, po vinë forcat për Skënderaj. E përgadit në, Ademi ka thonë mirë se hashen, unë jam i përgaditën çdo herë për anëmek, gjithmonë kam qenë babë babgjësh, edhe unë jam i përgaditën më jo konvervu me forcat e mia. Edhe ashtu ka vepru, edhe po se do të vazhdojmë prapë dhe më të kalojmë pak të zoti Fej, kam intereson ato momente ku keni qenë atë ko... Në atë ko, përmendirë që përshëndes, unë jam logje numër 3 shumë, shpia ofër Ademit nuk e kam largë, edhe në atë ko nga këna pasfarmu një pikë beshgimi. Së mujë me thonë kërëfore, po ato ka ditë Ademi, pikrisht Ademi, edhe ka hora 10 apo 11 që ty më ka thirë Ademi për me bo një, dhe më thonë një veshgim. Dhe më thonë, edhe për i thamë tash, se s'kum posë telefon të tërbish, telefon fix një vloga ka posë një për mes tia. Tha Fej, ti një, vloga 4 vjeç, s'ki nevoj me lyp njerës tjerë. Apo din, edhe e këna kryja to, në njërë, ta mos më të duk, ta sorë, ma s'kulli mos më duk. Edhe unë me djallë të migjes, një farë beqefi, ka i tash është edhe dëshmor, na i në konën pe orës
që të 10 dhe në 2, mas 2 e vlohë me një tjetër, edhe në sabah, kër i mroni shë në ljodhë, ka thirë vlohë, tha quta se kërsiti. Ata këshën pasar shpet, jo dini mirë, stuba me krejt, edhe prova dorë për këdraliva njëna. Aty nuk ka, që thëjnë ta, nuk ka prit minuta, a sekunda me në kanë gju shpinë, edhe tim me dilë ke shpinë. Po mirë për najnë akome, edhe krejt Drenica, pej Mitrovicës, logja të krejt të rëdhekume me snajperista, e në palac edhe pej vushtrije që vje krejt të kome blokume, që tha dikush që s'ka mujtë minimu, s'ka pas forës që mund shka, mi shpërthuj ata. E, përnë që më shkut të telefoni fikse, që të kom, vishë të telefoni për më interesë mua, se më përdojë që ajë telefoni nuk e përmenë kërkush. Telefoni vlohë të mësira frem Marinën, u konën atëre kryetari Unikomit, atëre në qatë partijë më konë Unikomit. Sa është nashna, bërna i farholli, e i lajmërë ambasadat dhe diçka se edhe për thëmë ka fillu lufta në digjohë. Unikë aty, sa ofër, krejtë, me që nuk u pojke. E mos të shqisë më kanë shumë mu me dalë për që të telefonin goti gjithë ditën të mësirë gazetarë, se me da gazetarë, edhe kuj. Varimi, se na jena ma shumë që shëbonë ceremonia varimit. Po se do të flasim, pastaj do të flasim për ceremoninë, se do të vazhdojmë me zotin Berisha, zotë Berisha, se ndodhi pikrisht në ato datë dhe në atë ko sulmi ndaj familjes jashare, konsideroni që forcat sërbe, apo pushtetit sërbe atëherë shumë e kanë para përgatit ko më parë këtë sulmi. Shive, strategjinë e tyre të veprimit, ata e kanë vrejt shkallën e mobilizimin nivel vendi, po edhe në diasporë. Nuk ka qenë diçka që e pa mundshme me identifiku, me hetu dhe me pas informacion strukturat e atëhershme të ati regjimi. Prandaj, ata kanë identifiku liderët e luftës. Kanë provu me identifiku figurat kyqe rreth cilve do të mobilizohen masat. Dhe nuk është e rastit, e tha koloneli se kam prit nga edukata ushtarake që kemë prit një forës proporcionale në raport me një familje civile. Mirë po, nuk ka qenë e rastit edhe mënyra e organizimit të sulmit, edhe mënyra e ekzekutimit të sulmit, edhe shkurt, sakrifikimi i gjithve, edhe ati fëmis 9 mujsh, që këm pas një fatë të ti. Forcat sërbë, ndashërgjimi sërbë që së ndonë të atëherë në Kosovë, e kanë identifiku si figurë qëndrore rreth cilit do të mobilizohen masat. Kjo nuk ishte në një familje që kishte një histori po atë ditë që fillon. Kjo është një tradit në rezistencën ndaj regjimit serb. Prekazi dhe Drenica në përgjithësi, familje eminente që janë emrat njërë për historinë tash, që do të shkruhet ashtu si që është reale, jo historinë komuniste, ka qenë tredh që ka pas familje dhe emrat rreth cilve është mobilizuar masa, jo vetëm nivel Drenicës, po nivel të Kosovës, dhe të Shqipërisë. Prandaj dhe është identifikua dhe mjashari, edhe forma e ekzekutimit të operacioni ka qenë e përgatitur mirë, nuk do të thotë që se kanë pas frikën, sepse vetë masat armatimit, numri ushtarëve, policëve që është përdorur për sulmin, tregon se ata kanë pas një drotë madhe për një rezistencë të fuqishme, për një rezistencë që aty do ta ketë grykën vulkanik erupcionin që do të shpërthej pastaj nivel gjithë Kosovës. Edhe zatën ashtu dhe ka ndodhur me fatkesin që u sakrifiku familja Jashari. Por ata qëllimisht kanë identifiku si figurë kyqe me karakter shumë luftarak dhe një figurë që nuk ka njoftur frigën, e ka pas fuqin e ndikimit dhe të mobilizimit masave. Adem Jashari ishte i ndërlidhur me shumë lider apo figura që ishin të angazhuar në organizimin politik ushtarak për luftë në tërë territorin e Kosovës. Unë kam pas nderin në rastin se daja ka jetu në Drenas dhe ka punu në Renikël Sadrezeneli dhe përmes ti në një rrethon X, kur shpërndanin disa duj ushqimi, dhe nëse cilin si duket ishte një armë, unë isha që oficeri pak më i shkath me u marrë me do punë sigurie, dhe mbaj mend se në orë të vonat natës u vendosën në një kull, që për të qenë sinqert tërësisht, atëherë nuk e kam ditë si në kull të Jasharëve, por mbaj mend kur është fut daja dhe kur një plak që prap tash
nga gjykimi më pastaj më duket se ka qenë Shaban Jashari, por atëherë nuk e kam ditë realisht se kush është, dhe pyti për Dajan Sadri dhe e ulën e biseduan gjatë rreth mëngjesit prapë jemi largu. Kam pas rastin të shoh në aspektin e organizimit, haren, vendoshmërinë, një familje tërë dhe njerëz të ndryshëm, krahinave të ndryshme, që ishin në atë ku thusa aty ishte një shtab, ku vazhdimisht planifikohej, vendosej, e këto ishin vite ala pa filluar lufta. Ose ta zëm takimet që kam pas në Tiranë, sa ishte Ademi me Ademin Ali Jonuzin e Voshtris, e kështu ishin disa figura emblematike që atëherë dieshin, dhe atë elokuencën, të folurit shkoqur, pak, po prerë. Dhe çdo fjalë ishte në frymën e luftës, por fjalë trimërore, asnjëherë nuk kishte çuçarllak në të folurin e tij, edhe pse nuk ishim në një pozicion na të mburrëm me masat dhe organizimin apo fuqinë që kishim me u kundërvu, po flas tash për prizmit të ushtarakut, me u kundërvu një forcë ushtarake siç ishte armata jugoslave. Por duke sigurisht se kish farë në konsideratat fuqitë tyre. Prandaj edhe vetë fakti se figura si Adem Jashari, Sali Çeku, Zari Preaziti dhe burra tjerë që mund t'ju ngelem bërgjë të asaj periudhe që kanë vepruar në mënyrë të organizuar dhe në territorë, regione ndryshme të Kosovës, po dujeve në Frejzaje, nuk kanë qenë rastësisht në fokusin e forcave serbe dhe jo rastësisht operacioni apo sulmi ndaj familjes Jashari ka qenë aq terrorizues për të kriju një panik, për të thyrë moralin e popullit shqiptar për rezistencë tutje. Fatmirësisht. E këto deshtën do lidhe me ashty morali pas sulmit? Absolutisht jo. Do të vetëm e ka fuqizu... Tash unë du ta prezentoj një rast personal. Deri me 5 mars, 6-7 mars, në motivet e mia dhe besoj çdo shqiptar, për luftë ka qenë Liria, Kosova, pas datës 5 mars ka qenë fëmija me numër 36, që kur s'kom pas kuraj me pyet në familje, kush ka qenë, si ka pas emrin, po më duket se ka qenë më i vogli dhe du të ka qenë rinë diku 9 muajshe. Ai ka qenë motivi kryesor me cilin i ka motivuar edhe luftetarët gjatë stërvitjes, nëse është dashur me ngrit moral, ndërsa është dashur me ngrit atë vetdijen për luftë. Motivi kush ka qenë ai fëmijë. Foton aty fëmijë e ka mbajtur edhe vjet frontit, edhe është e vërtetë se na kemi luftuar me shliru Kosovën dhe popullin e saj. Por në ndërdijen time, në atë agresivitetin, në atë luftarakun brenda meje, është luftu me u hakmarr për çatë fëmijë. Çfarë do të thonë me këtë simbolike? Se sakrifica e familjes Jashari dhe dhuna, represalia me të cilën ata e kryen këtë masakër, jo vetëm që nuk i demotivoj, po përkundrazi. Dha dhe një motive dhe më të lartë, dha dhe një arsye më të fuqishme, ngriti vetdijen edhe më shumë të shqiptarët se një familje që sakrifikojnë 20 anëtar, 52 anëtar brenda kuzëve, të tjerëve që ishin prezent. Është thirrje për shqiptarët që të paktën një djalë ta japin për liri. Apo kupton? Pra, nuk ndikoj as pak thirrje, po përkundrazi në një betim që ne shpesh e kam përdorur në frontin e Kosovës, tek luftarët kur rriteshin figura të fuqishme të luftës, siç na Gjim Ramadani, Sanxheku e tjerë, se aty ku bjen gjaku i emrave të mëdhtë të historisë të kombit, aty të mos shkel kurrë më kamera mikut. Dhe besoj se ky betim në çdo pjesë të Kosovës ka gjetë realizim në zbatim. Faleminderit shumë. Zoti Gecaj, këtu deshtën do lidhem me ato që tha dhe zoti Berisha, si veproi që në momentet e sulmit forcave serbe në familjen Jashari? Me pozicionimin e grupeve të cilat ishin jashtë rrethit të përkazit, shifin një mobilizim jashtëzakonshëm. Ty u nis nga fakti që edhe ata që nuk kishin armë, ofroheshin për të ndihmu. Mirë po, në fakt, ne kishim një armatim fare të paktë dhe municione shumë të pakta. Po morali që kishin ata luftarë, guximi që kishin ata,
i kishte shty që gjithë dalin edhe t'japin kontributin e vetë, të mundohen me ndihmua sado pak që ai sulm një farforme ose të evitohet ose sado pak të zbutet mbi familjen Jasharaj. E përmenda edhe vrasjen e ushtarit Miftar Recaj, i cili hasin në pritën që na ishte vënë, sepse t'ju them drejtën, përveç atyre që forcave serbe që i kishim pas shpine, kishim edhe një grup tjetër që kishin dalë përballë nesh që mos mund t'i ofrohemi Skenderajit dhe Prekazit. Kështu që ky grup në Laush edhe ai tjetëri që ishte në Aqariv komplet ishin fut në një rreth prej ku nuk mund të lëvizej. Dhe vetëm një armë e fortë në atë kohë që e kishim ishte një top kundërajror apo 12.7 mm, cilin e përdorëm mbi forcat serbe, të cilat ishin pozicionuar një kodër përballë nesh, edhe nuk na lejonin me lëviz përpara. Personalisht kam hasë aty edhe shumë ushtarë cilët kishin dalë me disa pushtë gjotisë cilat i kishin rregullu vetë, i kishin prodhu vetë, edhe me ato pak municione kishin dalë djem prej moshës 16 vjeçare e tutje. Dhe pse ky moral ishte aq i lartë në atë kohë, kishte edhe një arsye tjetër, sepse në Drenicë gradualisht kishin filluar njerëzit me organizua dhe me kuptua që pa luftë nuk do të mund të arrihet një zgjidhje problemit Kosovës. Dhe qysh në vitin 1992 edhe me pëlqimin e Ademit janë fillu stërvitjet e para, Ademit edhe Hamzës, stërvitjet e para në Laush, ku rinia filloi me kuptu që duhet përgatitet se po ndodh diçka jashtë aty në premisa politike që bizotronin atë kohë. Prandaj thirrja e qytetarëve për një bashkangjitje rradhë të Uçk-Së ishte edhe më herët shumë e madhe. Mirë po kjo shkoi t'ju rrit gradualisht. Ndodhi edhe rasti i vrasjes të mësuesit Halit Geci, ku pat një varrim masovik, ku vetë Ademi bashkë me bashkëluftarë tjerë bani sigurimin e perimetrit sigurisë për pjesëmarrësit në atë varrim, edhe ku edhe Uçk-Së doli në skenë që ishte në fakt edhe një impuls shtesë për ngritjen e moralit luftarëve në Drenicë edhe bashkangjitjen e popullatës rradhë të Uçk-Së. Atëherë kalojmë tani te zoti Stoku dhe zoti Feka, pikërisht tani te ajo ceremonia e varrimit që është bërë familjes Jashari. Mund të inkuadroni të dytë në këtë çështje. Sa ka qenë vështirë në fakt për të organizuar gjithë atë ceremoninë? Ka qenë shumë vështirë se me datën 8 mars policia serbe i ka kry kufumat pe morgut e Prishtinës në oborën e stacionit policor të Skenderajit. Edhe tash policia ka morë informata pe dikuj se me kon duhet me bisedu për me bo varrimin. Aty pas disa konsultime, komandanti policisë serbe e ka identifikuar se afër atë stacionit policor një 500 metra në pjesën jugore gjendesh shtëpia e Elmin Nureddinit. Elmin Nureddini është dhonëri Milës Shaban Jasharit, të cilën e përshëndeti, për ndryshe është në spital e dëshirej shërim të shpejt. Edhe pas një konsultimi u taku Elmin Nureddini me komandantët e policisë qysh me vepru. Komandantët e policisë ka thonë se ti sipas informota, po thanë, i ka thonë se çito të vdekur duhet me marrë te i kimisht, duhet me marrë me çuna bartonën. Elmia nuk ka pranu, por janë orë në konkludim që me gjithë një lokacion tjetër për me shku me i vendus. Edhe kanë rënë di që një servis në lagjen 2, që shkën rruga fabrika municion për Polac, ti vendosin ato edhe i kanë vendus. Këshilli për drejta dhe lirit e njerin në krye memorat muslim ka kërku që obduksioni të bëhet përmes mjekëve pa kufi, të cilët kanë filluar prej Prishtinës me ordin për Uçk-Së, por forcat serbe kur i kanë identifikuar se janë ata, po doin me orkon, me kërku leje me hy, ata i kanë kthy mbrapa, domosdoshmë si kanë leju. Edhe kufumat i kanë qitë në servis, kanë marrë pjesë civil, xhallar, edhe mua sipas mendimit tim,
e kanë bu policia serbe edhe pushteti serbe një ekspozit kufoma për t'i tregu popullit shqiptar se neve që aju këna bu këtyne, jo bu në gjithve. Edhe me na, që të thamë, por kolega bised, si thamë, ja okup moralin. Po na përkuna zi, kemi mor një moral edhe ma të lartë, edhe kemi vepruhe. Edhe në mramje, dikur qësh kam informata, policia serbe me kamione, i ka morë të deku të i ka qurë dhe në lagjen jashtare të buret, atë ku kena pos me fillu vërimin. Njëstën me nëgjes kemi do në qendër Skënderajt atë, në kryqëzim, thëmë në rruga, edhe këna taku Elmin Redinin, dhondrin e Miljes Shaban. Edhe pas një bisede të shkurt, këna formu këshillin e varimin ato që të midis rrugë, edhe i këna morë detyra që një shqitore kanë qenë të mbyllat të gjitha shqitorët, që me shku me morë na, i thëmë bez, materialit me imështjel të vdekurit, edhe këna fillu, na u kanë bashkan gjitë disa qytet në tartë Skënderajt, edhe Klinës Tolt. Edhe këna morë rrugën të poshtë në drejtim fabrikës municionit. Kur këna shku të fillim të fabrika municionit, kemi po në dyon të njënë në nonën e majtë, kena po polis, gjë 5 metra ka qenë një polis. Edhe që shë diju ne, që shë kumë këshyrë, kumë veshgu, të kome ka post një Coca-Cola ose një ujë thartë, të kome se cili polis. Edhe nonën e djohë ka qenë, do me hokë, kena hi, si kur me hi në tunel për me shku dhe të vërim. Kena shku, nuk kena frigu as pak asjeq, se kena hi, edhe me navro, si shbo punë e normal, t'japën pak rastin edhe zotët Fejka për këto temë. Po, neve në tim në kanë dole edhe Gjakova, në kanë orë ka 80 arkivole, të më, për kufoma. Në tash, kena fillunën aty për aty mrena, për mi përgaditun. Mi në koni grupe mohen jeshtë. Tash mi me thonën me emna se tash prejke dikush të që i në koni për mi 24-5 vetë. Edhe dikush bezin, dikush i kapshëm kufomat, i qitshëm, i mleshëm sa me baskia, edhe tiketat. Gjdo arkivori e ka posa dhe me ashari, edhe të fmive, se për të fmina të tërgëshi se aty ka morë pjesë edhe dojtë dhe me thonën meshte adhe me asharit. Njënë i dhonër edhe baba i këti generalit, u konën kë pjare jamën. Dhe me thonën, ata dy nuk nga kanë shkruaj që edhe ata dy gjithë. Mirë për tash, pe përmenin hëgjën, unë për veti, për të ka gjithë tek një hëgjë i rezonës, Mulla Hajdini, thujmë, aju konën, me në një munën që ata beza, me prej që ata vdi, edhe ta është një levizje u konën malë atje, e porë ta, se me e kontrën atë kumë, edhe u të të që po gjunë dikush. E dërgu një polis, me në nëzirë neve sa vetje me sa arkivole janë. Në atë moment që këhë gjë u dalën, për mi targune se ka, se veç njëri shmendën, për shamë në gjuna se rasti se gjosë më në bënë, a neve 24 vetë në adem tëjke. Dhe më thonë, kushte i kënatë ka një pljumë, edhe në arkivole me ta. E u dola jo gjëva, si shkrysë e këna shtu pa pasëja, i kanë morë, i kanë qua atje, po atje kur i kanë qua, i kanë shti kufomat mrapshtë. Jo, sigur në muslimën, ta shë vazhde edhe pasë, i keme fotet të, kur i kena nëzirë në du të ashti për mi shplu atu, edhe i kena shplu ma shumë me dërë, që etiketat me ditën ku në gjashari, ademi ashari. Po se cilin... Edhe i kena nëzirë, duket aty ka në nëzirë që në qëtor janë, pas s'ka nevojnë ashtë me asi. Normal se jenë edhe disa... E tash, kur kryje, se dash për vazhdeni 2 minuta. Se kemë dhe një kronik që ka të bëj pikrisht me këto çështjen e rivarimit, është përgatitur nga një reportazh që ka përgatit kolega Trëndëlina dhe Besiana Mulaj. Do të ndjekim për disa minuta, kthehemi edhe për një pjesë tani debatin në studio. Marsi se cilit prej nesh na e përkujton betejën e Prekazit dhe rënjën e familjes së komandantit legjendar Adem Jashari. Andaj për emisionin për të ngjarjes pas 17 viteve ka rrëfyer vëllau i komandantit legjendar Bacarifat. Me njerë pas luftës a ju kthye në Prekaz, por nuk ishte i qetë, kishte dyshimet e veta se a janë të gjithë familjarët e tij, aty ku e kishin të shkruar emrin.
Për shkak të dyshime, me e ditë definitiv, edhe qysh janë vro, edhe qysh i kanë dhonë ato biografi sërbë në atë kohë, mjekësia sërbe, u konë dëshira që me verifiku që me në vjek një dilem, a thot qysh ke, tek ke, qka ke, qysh ke. Ishte e vështirë qasja në dokumente, vendi administrohej nga unë miku, të cilit ishin kundër iniciativës së familjes për zhvarrimin e jasharve. Por në vitin 2002, mjeku ligjor Arsim Gërgjaliu ju lajmërua Murat Jasharit dhe i tregoi se po vinte t'u asjell dokumentet e obduksionit që ju ishin bërë nga serbët të rënëve për liri. Pas shumë përpjekjeve e kundërshtimeve të atëhershme të administratës së UNMIK-ut, vendosmëria e familjes dhe miqve të tyre bëri që të merrej vendimi për zhvarrosje. Në ditën e parë u bë obduksioni i babës së komandantit Shaban Jasharit dhe Hamzës. Matjet e trupit të Hamzës u bën me kujdes të madh. Madje në gishtin e dorës së djathtë u gjet edhe unaza e tij, e cila ju dorëzua familjes. Disa thashë thëmë se jo, nuk jeni duke u lutur para komandantit legjendar, apo kështu do të thotë fjalë të cilat faktikisht u mbyllën dhe ai kishte qenë do të thotë në varrezën e tij. Edhe emocionet kanë qenë diçka pa përshkruar. Sa përgjegjësi aq kishte edhe emocione, por Arsimi thot se ja ka vlejt gjithçka, e si mos ja vlej kur përveç besimit e meritave që mori nga familja, doktori nuk lejoi t'i humbrasti për ta puthur në kafk komandantin legjendar Adem Jashari. Gërgjaliu tregon se për 13 ditë sa kishte zgjatur zhvarrimi dhe autopsia, shiu për asnjë moment nuk kishte ndaluar. Puna ishte edhe më e vështirë për ta, kishte shumë balt e kushte të mangëta për punë, por diçka e çuditshme kishte ndodhur me natyrën në momentin që po bëhej gati të rivarrosej komandanti legjendar Adem Jashari, derisa përfundoi ceremonia e tij, shiu kishte ndaluar. U ndal shiu, do thotë dul dielli, u kry ceremonia, u rregullu varri, do thotë me të përfunduar varrimit, do thotë hupi dielli dhe përsëri filloi shiu. Me përfundimin e zhvarrimit dhe me vërtetimin nga mjekët ligjor vendor se të gjithë të vrarët e familjes së ngushtë e të gjerë të Jasharve ishin aty, në vendin që përkisnin e për të cilin nuk kushtyen as pak jetën, por ranë ballë për ballë duke luftuar me armikun, ceremonia përfundoi ashtu siç filloi, me nderime të larta nga të pranishmit. Ndërsa Basarifat thot se atë ditë ka ndjerë një qetësi shpirtërore, që gjithçka shkoi si duhet, e tani më e di në sakt për secilin antar të familjes se ku i pushojnë eshtrat. Unë kom një qetësi qatë ditë që i kanë vorros edhe u krye misioni tyne, unë qatë ditë që kuna me t'i hek 100 kila për shpine, qashtu e kom një vetën. E tani Basarifat, pavarësisht kësaj dhimbje të madhe që bartë në vete, gjen forcë të ngushtojë të tjerët, të cilët i vizitojnë e pak kush nuk derdhët para këtyre varreve. Do shumë pra një pjesë të një reportazhi që kanë përgatitur dy kolegët, pra Trëndelinë Ramadani dhe Besiana Mulej, rreth ceremonisë së rivarrimit të familjes e Jashari, pra familjarëve të tyre që cilët u vranë pra me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998. Do të kalojmë tani tek biseda me të ftuarit tanë. Kolonel, sa ka qenë vështirë mendoj për të riorganizuar QK-ja pas sulmit ndaj familjes Jashari dhe pas vrasjes së komandantit legjendar? Sipas përvojave të vendeve të ndryshme, fillimisht është duk sikur do të ketë vështirësi për riorganizim, mirë, por në fakt nuk ka ndodhur ashtu. Ndodhi e kundërta, ndodhi një mobilizim edhe më i madh, me gjithë dhimbjen që kishim për humbjet që patëm me rastin e familjes Jasharve dhe disa dëshmorëve tjerë që ranë ato ditë, mirë po mobilizimi ishte shumë më i madh. Ishte një vullnet për t'ju bashkangjitur rrave deri në atë masa që ne shpesh vinim në situatë që t'u thonim njerëzve të shkonin në shtëpia sepse nuk kishim armatim për të shpërndarë. Dhe duhet bë një organizim apo një riorganizim në mënyrë që armatimi i cili sillej pe Shqipërie të ishte në numër më i madh dhe të furnizojë ushtria shkrimtare e Kosovës me armatim të ri. Sepse më herët të përmenda fillimisht kishim të vetmen armë trani 12.7 dhe aty ditë në atë betejë u kuptu që në fakt UÇK-ja duhet pajiset me armatime edhe matrana
sepse nuk luftoi vetëm me Kalashnikov dhe një numër të vogël të municioneve. Përmena edhe ata djemë të ri, sidomos më kujtohet mirë, kanë qenë të lagjës vojvoda që kishin dalë me ato pushtë gjutis. Dhe kjo ishte një tregus që në fakt populata po motivoi për luftë dhe ishte e gatshme me sakrifiku edhe ma tepër. Po këto ditë na përveç punës organizative rreth pajisjes me armatime, kishim edhe një luftë tjetër cilës duhej dalë përballë dhe kjo ishte lufta me mediat. Po tham lufta në kuptimin që duhej të bëj një organizim më i madh për të informuar botën se çka po ndodhte në Drenicë. Dhe që nga vrasja mësuesit Halit, disa gazetarë të hujve që kishin kuptuar që këtu po ndodhte diçka e madhe dhe e rëndësishme, kështu që ata edhe në rastin e jasharëve gjetën rastin me ardhë dhe me vizitu dhe me u informua se çka po ndodh në Prekaz. Më kujtohet ka qenë një ekip jashtëzakonisht i mirë, fillimisht i disa oficerëve për marrëdhënie me publikun nga baza tajrore në Itali që kishin ardhur drejt për drejt këtu për t'u informuar dhe kishin hyrë pothuajse me forcën në Prekaz për të marrë informacione në cilësinë e gazetarëve. Mirë po masanej kanë pasu edhe gazetarë sikur Kurt Shark me ekipin e vetë Reuterit. Këto ditë vdiq edhe në fakt edhe fotoreporteri i tyne Janis Bakojanis, i cili po ashtu ka kontribu shumë në botë me informatat që ka dërguar nga Prekazi dhe nga Drenica në përgjithësi me fotografitë e tyne. E gjitha kjo në fakt e ndihmoi mobilizimin e Uçk-Së edhe mbrana Kosovës, edhe në diasporë, sepse në diasporë në fakt në atë kohë nuk ishin shumë informacione se çka po ndodh në Kosovë. Përveç disa telefonata që banin aty këtu, kishte disa numra telefona ku ata mund të merrnin informacione, e kishin vështirë ta kuptojnë se çka po ndodh. Normal. Mbase jemi tek minutat e fundit të këtij emisioni, po më intereson edhe një çështje tjetër që lidhet me luftën e Uçk-Së, por që ka të bëjë edhe me një proces tjetër që janë përcjell që nga pas lufta pjesëtarët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Zoti Berisha, është fjala për gjykatën speciale dhe intervistimet cilat kanë filluar të bëhen që nga janari, por ish pjesëtarët të Uçk-Së në fakt ASB apo e fuqizon Uçk-Sën, sepse në fakt këta thonë që po gjykohen individët e jo ushtria qëllimtare e Kosovës. Një gjë duhet pasur gjithmonë parasysh. Ushtria qëllimtare si vlerë, lufta qëllimtare po ashtu si vlerë, janë vlera unike, janë vlerat më të larta që ka realizuar kombiu në historinë e tij dhe janë të pacenueshme nga çfarë do veprimtarie a gjykata speciale apo edhe individëve, qofshin ata dhe bartës të kësaj. Përgjegjësia jonë ka filluar atëherë kur jemi angazhuar për herë të parë në aktivitetet dhe lëvizjet tona për çlimin e Kosovës dhe ka përfunduar me datën zyrtare që është 19 shtatori 1999. Sa i përket luftës, ushtrisë qëllimtare dhe vlerës që është realizuar, është e pacenueshme nga çfarëdo sistemi drejtësie. Ne du të kemi kurajën qytetare, të marrim përgjegjësitë tona, të mbrojmë këto vlera dhe të japim përgjegjësitë për veprat individuale. Të mos i generalizojmë veprimet tona me ushtrisë qëllimtare të Kosovës, sepse është një vlerë e pacenueshme dhe nuk na falet në qoftë se ne ndonjë vepër tonën, veprim tonin, qofta edhe nga mosdia apo pamaturia, ta generalizojmë dhe ta identifikojmë u që kemi me të. Nuk guxojmë ta bëjmë të, nuk na lejon as populli, as gjaku i dëshmorëve, s'na lejon as historia, sepse është një vlerë unike. Prandaj edhe gjykata speciale, unë kam besim se edhe përmes këtyre intervistimeve, edhe gjykimeve që do të bëj, edhe ato që fajnë bërë deri tash, vetëm sa do ta spastroj, do ta zbardh dhe do ta nxjerr një ditë ushtrisë qëllimtare në nivelin dhe misionin që vërtet ajo ka pas, luftë me motive lirie. Dhe absolutisht nuk mund t'i atribuohet diçka tjetër. Ajo që do të thoja në përmbyllje të kësaj, besoj se për këtë është
e mjaftueshme kjo, duhet ta ndërlidh tek çështja e riorganizimit. E tha koloneli, por përfundimi ose masakra prekaz dhe të tjerat, që ishin vazhdi në atyre ditë, jo vetëm që na që orientuan, por mas masakrës së prekazit, marsit të prekazit, e pa të marsin e Goxhanit. Dhe në një farë forme, kjo ishte një epidemi lufte për liri. Kemi pastaj organizimin e futjes pastaj brigadave, të oficerve dhe intensifikimin e luftës, tamam siç i ka jeni populli që lufton për vlerat e lirisë. Këto përvjetore, siç është edhe ky sotëm, dhe çdo përvjetor që bën në nderim të vlerat e luftës, nuk duhet të jenë vetëm thjesht solemnitete formale me veprimtari formale. Ta shetutit duhet të mësohem që këto përvjetore të kenë karakter raportues. Me çfarë arritjesh vijmë ne në këto përvjetore dhe ky do të jetë satisfaksioni më i madh për familjet që kanë dhembje për këto data. Ne si forcë, ne si ministri, ose si komponenta kyçe për ta krijuar identitetin shtetëror të Kosovës, kemi ardhur me dërgimin e ligjeve në parlamentin e Kosovës, me formimin e Ministrisë së Mbrojtjes, dhe këto ligje, jo që e bëjnë ushtrinë me njerë, por janë djemë që përrekrutohen sot, janë kadet që do të pranohen në Akademinë Ushtrake. Jemi të gjitha ata që jemi në proces, që kemi obligimin dhe barën të ndërtojmë forcën, të ndërtojmë ushtrinë e Kosovës dhe të ndërtojmë e të avansojmë të gjitha institucionet që do të marrin përgjegjësi për çurjen përpara përfaqësues politik të Kosovës, në gjitha nivelet, me theksa të larta. Duhet ta duan Kosovën, duhet ta ndjejnë Kosovën të tyre. Duhet ta përfaqësojnë Kosovën sepse obligimi ndaj familjeve të dëshmorëve, ndaj lavdisë që ka Epopeja e Uçk-Së në Prekaz dhe kudo në Kosovë, nuk përfundon me përkuqjen paravarrave të tyre. Kemi obligime të tjera, vitet e para, 8 vitet e para të lirisë, ishin në administrim ndërkombëtar, ishin në protektorat. Krahas mbrojtjes nga Serbia kishte edhe ato limitet e veta në aspektin e zhvillimit ekonomik e politik. Kurse nga 17 shkurti, që është prezumim i pritjeve gjithë qytetarëve të Kosovës, dhe popullit të Kosovës, dhe gjithë shqiptarëve, neve nuk na falet dhe nuk na tolerohet të bëjmë gabime as vonesa. Dhe prandaj këto përvjetore tash tutet të jenë përvjetore të raportimit mbi arritjet që kemi në ndërtimin e funksionalizimit të shtetit të Kosovës. Kemi kaluar edhe minutat, a mundemi zoti Zoge, zoti Feka, shkurtimisht mendoj, a e patet vështirë pastaj për të riorganizuar pas sulmit që ndodhi në Prekaz ndaj familjes Jashari? Si fqinj, si bashkëpunëtorët që ishit... Jo, na organizimi ka qenë me një vullnet madhë, me një sakrificë madhe. Dhe më thonë, asë kush nuk u frigu që vratë. Nashna, ka mendu që vratë, por nuk ju ka frigu e vdekjes. Kështu që puna ka shkunën mirë, puna e organizimit, dhe në pikë të fundit ka shkunën, edhe ma në fund, neve në ka përkrohe doktor Zekrijet Cana, profesor Zekrijet Cana, i ndjeri tash, edhe në ka dhonë fjallët mira, dhe më thonë, ka eret, se na kena me bo tërën prapë. Kështu që, kur përfundoj vërimi, që inën tonë, në thiri, hajtë një djema. Teka të kena pas ofer, veç përëni në ka do për teka, në thonë, mosa trepta. Tha dëshmorët ta edha një jetën për liri. Kanë vdek në bërën e vetë, lavdi ju qëtë në tonë lavdi. Tha ka në kush për familjes vetë me full, du një mëtër adhe me jasharit. Tha po, tha unë e kam, tha urna. Tha sen nuk në ka gjetë. Në më djetë, edhe 4 edhe 6 më që i kemë, kene më prapë që shë në komë. Dhe më këta e në kodë përgëditur me thmi, me gro, me plesh, me këtë përshirimi. Po, zotë Zoge, nëse keni edhe diçka të shtoni, se e kemi kalu dhe minutë. Kisha ashtu një në rëndësi për opinionin se cekëm por e komandantën Adem Jasharin, që na kena qenë ofer, edhe si cekëm ma herat policia serbe ju ka friguat shumë, me vrasin Adem Jasharit, kje nuk ka qenë kur në opinion, po në për ceki, policia serbe, për shkak se ju ka tut ashtë shumë Adem Jasharit,
e ka morë për zdekni, e ka qitë në pizgaver. Edhe ka e kena punktin, edhe kolega në klin teper, edhe policia serbe prej punkte kanë ikë, i kanë shu pikat, për shkak frikës të Ademjashar, por ku kanë dëgju si i ka vdek, komandanti i policisë e kanë qunë në pikën në klin teper e i kanë tregu që Ademjashar për shkak e na luftu, e këna arrit qëllimin, dhe ju lutëm mos i lëshoni pikat se lufta vazhdan. Faleminderit shumë, zoti Berisha, zoti Zoga, zoti Feka, kolonel, faleminderit që ishit sonte me ne. Shikues të nderuar, kaq pra për emisionin e sondëm Analizë e Dite, ku me të ftuarit tanë diskutuam pra për 21 vjetorin e epopejës Uçk-Së në prekaz dhe sulmin ndaj familjes Jashari. Pas pak do të jetë magazine informative 55 minuta. Vazhdoni të qëndroni me programet fakt të Radio Televizionit të Kosovës. Miropafshim.